Pjesmarja juaj në këtë eveniment më lumturoi pa mas. Kjo jo vetëm se promovum së bashku dy libra me kujtime, por ky promovim u bë edhe shkak fatlum që të takohemi, të bisedojmë, të shkëmbejmë mendime, por edhe të rikujtojmë vitet që me shumë nga ju kemi punuar së bashku. Federata Botërore ose Universate e Paqes i akordon me rastin e ndiklindjes dhe të kësaj vepre që ne po promovojmë Zotin Suliman Madani, titullin e lartë ambasador për paqe. Kryesia e Shoqatës Muslimbeza Durrës, për të gjithë aktivitetin e tij, për të gjithë qëndrimin e tij, e nderon shokun Suliman Madani me titullin deri i Shoqatës Muslimbeza Durrës.